Drejtori i shkollës së muzikës Jan Kukuzeli në Durrës, Dashamir Mehmeti, ka mundur të ikë policisë për arsyve. 41 vjeçari banues në lagjen 13 plazh në Durrës, në momentin që shërbimet e policisë kanë shkuar në banesën e tij, ai ndodhej në oborrin e banesës dhe sapo ka parë punonjësit e policisë, është larguar me vrap duke kaluar oborrin në drejtim të banesave të tjera në lagje. Agentët e antidrogës së qytetit bregdetar infiltruan 4 persona, ku përmes blerjeve të simuluara kanë dokumentuar aktivitetin kriminal të shpërndarjes së lëndëve narkotike, me pamje filmike, përgjime ambientale dhe me dron. Sipas dosjes hetimore, rezulton se për drejtorin e shkollës Dashamir Mehmetin është kryer blerje simuluar nga ana e personave të infiltruar dhe këtë aktivitet e kryente i vetëm. Më datë 7 qershor, rreth orës 16:30 minuta, në rrugën dytësore të plazhit pranë një hoteli, 41 vjeçarit i është blerë një sasi lëndë narkotike e dyshuar kokainë, ku drejt vlerës 4000 lekë të reja. Dashamir Mehmeti, lëndë narkotike e shiste në tre zona të ndryshme të Durrësit, në zonën e plazhit, Ilirisë dhe Hekurudhës. Pritet të bëhet zbërthimi i celularëve të sekuestruar për të kuptuar nëse shitja e drogës kryej edhe në institucionin që ai drejtonte. Uniformat blu ushtruan kontroll në banesën e Dashamir Mehmetit, ku në cilësinë e provës materiale sekuestruan një pistolet, një pal pranga, 3 targa automjetesh, 2 automjete, 3 aparate celular, vlera monetare në lek dhe në euro.